Nga ora 7:24 nëntorit deri mëngjesin e 25 nëntorit në hyrje dhe në dalje të doganës greke nuk do të lejohet qarkullimi automjeteve si motocikleta, autovetura, furgon të cilët transportojnë qytetarë dhe kamionët që transportojnë mallra. Shkak për këtë situatë është bërë një greve punojësve të doganës greke ndaj policia kufitare. Ju ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve të shmangin udhëtimin në drejtim të kësaj pike kalimi. Pika kufitare e Kakavijës e vetmja nga ku bëhet lëvizja në rrugë tokësore mes Shqipërisë dhe Greqisë do të mbyllet për 24 orë. Nga ora 7:24 nëntorit në mëngjesin e 25 nëntorit në hyrje dhe dalje të doganës greke nuk do të lejohet kalimi automjeteve si motocikleta, autovetura, furgon që transportojnë qytetarë dhe kamionët që transportojnë mallra. Trau i doganës greke do të ngrihet vetëm për disa kategori. Për jashtin do të ketë vetëm për udhëtarët këmbësor, kamionët që transportojnë mallra ushqimore që ruan në kushte frigoriferike, kamionët që transportojnë kafshët e gjalla dhe automjetet për raste emergjente shëndetësore apo raste vdekjesh. Shkak për këtë situatë bëhet një greve punojësve të doganës greke ndaj policia kufitare u bën thirrje të gjithë qytetarëve që duan të udhëtojnë drejt Greqisë që gjatë këtij harku kohor të shmangin udhëtimin në drejtim të kësaj pike kalimi. Ndërkohë nga kjo e hën tamponi negativ për koronavirus është kush për të gjithë ata persona që kërkojnë të lëvizin drejt malit të zi përmes pikave kufitare Hani, Hoti dhe Murishan. Ky rregull do të jetë i vlefshëm për javën në vijim deri në një urdhër të dytë nga e hëna në të premte ora 10. Pas forcimit që vendet e rajonit i kanë bërë masave kundër përhapjes së koronavirusit shqiptarëve, nuk kërkohet testim vetëm drejt Kosovës e Maqedonisë së Veriut, e cila pritet të ketë një tjetër vendimarrje. Për të hyrë në Shqipëri, ndërkohë veçmatis së temperaturës në disa raste nuk kërkohet asnjë dokument që të provojë nëse udhëtarët janë të prekur me koronavirus.